Mirë dita miq, sot do të bëjmë një ëmbëlsirë mjaft të thjeshtë. Na duhen vetëm 3 përbërës. Kjo ëmbëlsirë është e shpejtë dhe nuk ka nevojë përpjekje. Për të përgatitur këtë ëmbëlsirë, kemi marrë 100 gram çokoladë të bardhë, 200 ml qumësht të kondensuar dhe 100 gram biskota Oreo, të cilat i kemi të bërë në copa të vogla. Si fillim, në një tenxhere të vogël do të hedhim qumështin e kondensuar së bashku me çokoladën e bardhë. Do t'i vëmë pak në zjarr derisa të na shkrit çokolada. Ja pra, dhe rezultati, çokolata shkriu tërsisht. Tashmë do të shtojmë biskotat. Gazojmë. Kemi marrë një tavë të vogël, si fillim e kemi lyer me pak gjalp dhe sipër kemi vendosur një letër që përdoret në kuzhin për pjekje. Do të shtojmë të gjithë përzierjen në tavë. Ta hapim pak, të na hapet në të gjithë tavën njësoj. Ja pra, kjo ishte ëmbëlsira e thjesht, e shpejt dhe është mjaft e shishme. Tashmë do ta vendosim në frigorifer për të paktën 2 orë dhe më pas e kemi gati për ta serviruar.